Zotri Abazovic është shkon në ndesh me të gjitha ato parimet e një shteti të formuar, si që është Mali i Zi, sepse dim që me shumë kohë është, Mali i Zi është formuar me shumë vështirësi, si shtet, dhe çdo herë ka pasur destabilizim. Do thot prej nga 2006, do thot vet popullata serbe as nuk e kanë pranuar Malin e Zi si shtet, sepse çdo herë ata tentojnë që të jenë qytetarë të rendit të parë në Mal të Zi dhe jo të jetë popullata malazeze në këtë formë. Por që zotri Abazovic po ju nep një dorë të djathtë dhe po ju nep një drejtim dhe një destabilizim, po krijohet një gjuhë urrejtjes në mes të vetë malazezve dhe vetë serbëve, dhe në këtë dhe këtu kemi stabilizim pastaj, sepse ato janë dy popullata të cilat janë shumë të ngjashme dhe të cilat do të thotë krijojnë faktikisht një shumicë brenda Malit të Zi. Këtu pastaj janë pakicat të cilat çdo herë i japin një mbështetje frymës pro-evropiane të Malit të Zi. Prandaj edhe kjo do të thotë në një farë mënyre është fakt pse partitë shqiptare ishin çdo herë në krahun pro-evropian, që do të thotë pro-Gjukanovic, jo pro-serb dhe pro-rus dhe pro-frontit demokratik. Po. Dhe këtu do të thotë të gjitha janë zotri Abazovic shihet në zgjedhjet lokale të cilat kanë kaluar se po e humb pjesën malazeze, ndërsa me shqiptarës nuk bëhet fjalë që mund të bëjë një karrierë të tillë politike.